basketbolit me mbrëma dhe përshëndetje që gjithve që jeni duke na përcjell në këto momente përmes digital dhe super sportit. Ndeshja finale e shumë pritur e Ligës Ballkanike për edicionin 2014-15 përball do të jenë në dy skuadrat më të mira që kanë rezultatet më të mira. Sigal Prishtina dhe skuadra bullgare Rilski Prishtina që të sukses e kërkon të edicionin e kaluar, por ishte mposhtur në gjysmë finale nga një skuadër tjetër bullgare nga Levski, ndërkash këtë herë Jadoni që të deportoj aty ku dhe ka qenë synimi I tyre mirat I posve që janë prezent në paletër dhe mirat të tjerve që për cilin këtë duel për mes televizionit. Me mua si zakonisht Ismet Ferati me cilin du ta transmetojmë, komentojmë së bashku këtë duel sotit. Ismet, kjo ishte ajo mbrëmje që kemi diskutuar, që moti prej se Supersporti ka marrë të drejtat ekskluzive për ndeshjet të Sigal Prishtinës në Ligën Ballkanike. Ja ku jemi në finalen e Ligës Ballkanike, Sigal. Është e vërtetë Ardort Sëborit, dua të përshëndes të gjithë teleshikuesit e Supersport Kosovës, si në Kosovë ashtu edhe në Shqipëri. Është një lojë që kemi pritur të gjithë. Fatkesisht në finale nuk është Peja, por është Rilski. Nuk I kemi një finale të Kosovës. Mirë po, gjithat mira sonde Prishtinës. Kemi dhënë edhe më herët që finale është një sukses shumë I madh. Mirë po, fitimi kësaj kupe ndërkombëtare, domethënë të Ligës Ballkanike, do të jetë një sukses I jashtëzakonshëm. Unë e kisha pasur të ardhë dëshirë që ta përcjellim shpallin e lojtarit më të mirë të Ligës Ballkanike, Dardan Berisha, MVP I Ligës Ballkanike, Dardan Berisha. Perfekt. Për basketbollin kosovar që Dardan Berisha të shpallet MVP I Ligës Ballkanike. Mirë po, shpresojmë që dora Dardanit sonte të punoj sniperi ti dhe qënojnë fitore që në duelin e parë atë me në rezultat më të mirë para ndeshjes së klimit kundër Rilskit në Bullgari që do të zhvillohet pas një jave. Pra shumë çka do të cilët dhe pritet nga Dardani edhe sonte Ismet. Po, Dardani me siguri që është